korrekt dhe i sincert është duke munguar, sepse nuk ishim ardhur me shku me paditën dy ministri. Asesi, komunat si cila komune ka përfasusin ligjor, kolegjumi jon profesional i përbër nga zyrtarët ligjor dhe përfasusit juridik, e ka hartuar model padin për Ministrinë e Arsimit të Shëndetësisë, është dërguar te gjitha komunat si model dhe komunat e kanë në bazë të karakteristikave të veta, në bazë të sa mjet e ju kanë marrë, e kanë finalizuar atë dokument dhe nesër e kemi mbi 80% komunave, domethënë do të jenë prezente nesër në deponimin e padisë. Por supozoj jo komunat e udhëhequra nga vetvendosja. Jo Gjilani, jo Podrijeva. Deri më tani nuk kemi pas ndonjë sinjal që ata do t'i bashkangjiten komunave si Motra. Mirëmbol, në këtë rast, domethënë a kanë ato probleme me kontratën kolektive apo jo? Po, unë po besoj që kanë, sepse unë sa e di, komuna së Podrijevës tash si ka një muaj ju kanë marrë me qindra mija euro nga kontrata kolektive dhe ato mjete. Unë po besoj që kanë qenë të dedikuara për diçka tjetër. Pra i bjeqen në fakt do t'jen asat u serbe, besoj se janë të interesuara. Jo, ka komuna serbe. Do t'ketë edhe komuna që do t'jen nesër? Po, do t'jen nesër. A do t'ketë një ceremoni zoti Ibrahimi, kur kryetarët do të shkojnë shumë bashkë, të atërzojnë përfasusit ligjore? Përfasusit ligjore, do më tonë. Për në emër të komunave. Ata kanë vendosur vetë që në ora 10:30 nesër të takojnë te Pallati i Drejtësisë atje dhe pastaj ato procedurat që janë për... Ose përse do të flasin për media, do të bëjnë kështu një lloj ceremonie. Por do të jenë pra, mund të ketë edhe komuna serbe, po thoni? Po ato... Të udhëhequra me kryetarët. Ato na kanë dërguar informatat që do të jenë nesër aty. Cila komunë për shkakun? Po tash tashta nuk do të ishte mirë, si ti zbuloja, po nuk do të ishte sekret zoti Ibrahimi. Po komuna e Novobërdës, komuna e Kllokotit e ka konfirmuar. Gracianica? Po edhe Gracianica ka konfirmuar, domethënë. Veriu më shumë. Jo, se ata nuk janë antar ton. Do thonë nuk kanë nuk janë antar, janë vetëm ata duan të bënë një asocian tjetër. E tash aty nuk do ty. Tjetër mua vetë. Është tjetër mua vetë. Po. Por ideja është brenga është e gjitha komunave, pra për shkak të marrjes. Kjo breng nuk është e këtij viti. Kjo breng na ka përcjellën ndër vite. Mirë po, ra pandemia, COVID-19, pastaj të më tonën prioritet nuk ishte kontrata kolektive, po ishte ju e dini sa kemi qenë të angazhuar si asociacion në luftën për parandalimin e përhapjes COVID-19. Gjithë kryetarët kanë qenë të mobilizuar dhe nuk ka qenë vëmendja këtu. Por na tash kemi kërkuar një dialog të mirëfillt, sincert, nuk kemi dialog. Në komisionin e granteve, në takimin e fundit, përsëri përfaqësuesi i asociacionit, i cili ka qenë kryetari i komunës Viti, zotri Sokol Haliti, i cili e ka pas legitimitetin e plot nga borë.